Rritja e rasteve me COVID-19 në Dibër ka bërë që autoritetet shëndetësore të kërkojnë bashkëpunim me qytetarët. Drejtori i njësisë vendore të kujdesit shëndetësor në Dibër, Hasan Manja, tha se vetëm ditët e fundit një dërguar për analizë 70 tampon nga bashkia e Dibërs. Duke parë numrin e rritjes të rasteve në të gjithë vendin, Manja ju bëri apel qytetarëve që të tregojnë të kujdesshëm dhe të vendosin maskën në ambiente publike. Tani lidhur me situatën e COVID-19, e cila këto ditë po agravon, gjë për cilën flasin shifrat në rritje të personave të infektuar. Dua dhe gjë rastin për një apel për qytetarët Dibran lidhur me zbatimin e masave të sigurisë. Dihet, kjo është një situatë e cila kërkon angazhim maksimal dhe këtë angazhim e kërkon jo vetëm nga ne si institucion shëndetësor, por nga gjithë institucionet e tjera lidhur me përballimin e situatës. Ne si shëndetësi, qysh nga fillimi i pandemisë, COVID-19, kemi qenë tepër të angazhuar, vazhdojmë që të jemi të angazhuar, sepse e tillë është situata. Mjekët e familjes, infermierët që mbulojnë territorin e Dibrës, kanë qenë mjaft të angazhuar. Deri tani ne kemi trajtuar në shtëpi dhe që janë shëruar 49 persona, të cilët kanë qenë të konfirmuar me COVID. Për shkollat, deri tani ne nuk kemi pas persona mësues të infektuar. Nga spitali kemi pas 2-3 vatra, 2-3 persona të infektuar, por falë gjurmimeve, falë testimeve që ne kemi bërë, këto vatra i kemi izoluar. Tani në këtë moment, sot që flasim, të spitali nuk kemi persona, nuk kemi staf të infektuar, vatrat janë të izoluar. Ditët e fundit ne nuk kemi pas raste të personave të infektuar me COVID-19. Këto 2-3 ditë ne kemi bërë goxha testime, kemi bërë më shumë se sa 70 testime këto ditët e fundit. Me këto dua të them që masat janë zbatuar dhe falë zbatimit dhe korrekcisë të stafave tona, deri tani nuk kemi pas probleme. Nga ana tjetër, Manja thotë se një VKSH po monitoron të gjitha institucionet si ato arsimore, doganore e tjerë në respektim të protokollit të sigurisë anti-Covid.